Mbi 70.000 qytetarë kanë marrë 577 milion euro nga jashtë vendit vetëm në vitin 2025. Në periudhën nga viti 2020 deri në vitin 2026, Drejtoria e të Ardhurave Publike ka regjistruar 10 mijëra raste të hyrjeve nga jashtë vendit tek qytetarët. Siç informoi drejtoresha e Drejtorisë të Ardhurave Publike Elena Petrova në brifingun e sotëm me gazetarë, në vitin 2020 janë dërguar 11.527 njoftime për të ardhurat të mundshme të tatimeve. Pas analizave të bëra, 2.276 persona kanë dorëzuar vullnetarisht llogaritjet elektronike, ndërsa për 3.637 persona detyrimi është përcaktuar sipas detyrës zyrtare. Në total, 5.913 persona janë detyruar, ndërsa për 5.614 është përcaktuar si janë transferta private. Gjithashtu e tha se taksa e përcaktuar ka arritur në 171.6 milion denar, nga të cilat deri më tani janë mbledhur 30.4 milion denar. Në periudhën deri në vitin 2024, raportimi të ardhurave nga jashtë ka vazhduar dhe një pjesë e detyrimeve u përcaktua në bazë të njoftimeve nga DAP. Në gjysmën e dytë të vitit 2024, ajo njoftoi se filloi një analizë sistematike dhe verifikimi të dhënave të paraqitura nga bankat në administrat, të cilat nuk ishin përpunuar më parë në këtë mënyrë. Sipas të dhënave bankare, në vitin 2025, 70.869 qytetarë morën hyrje nga jashtë në shumën prej 577 milion eurosh. Jo të gjitha këto hyrje janë me tatim. Deri më tani janë dërguar 9.522 njoftime, edhe 4.459 persona kanë paraqitur vullnetarisht llogaritjet. Ajo sqaroi se tatimi të ardhurave të fituara jashtë vendit nuk është një detyrim i ri, por pjesë e sistemit, ndërsa porositë e qytetarëve që kanë detyrim të deklarojnë në mënyrë të pavarur të ardhurat e tyre, veçanërisht kur paguesi nuk është vendas.